A mund na flisni për shamin? Sepse unë duhet mbulohem. Qëfar dënimi ka mos mbulesa në këtë dynja e femës muslimane? Allahu Xhela Xhelaluhu në Kur'an e orienton femrën besimtare që të jetë mbuluar, sepse në mbulesë është më ruajtur dhe më mbrojtur. Vjen shejtani tek disa motra dhe i thot: "Astaghfirullah. Nderi, pse pati ngjak, nëse kina fis e ku dëgjon e tjerë e tjerë." I themi: "Mos e merr këtë çështje me kaq delikates. Sepse nëse mund të ketë dikush mbi sipërfaqen e tokës që është njeriu më i pastër, më i mirë dhe më i ndershëm, janë nonat e besimtarëve, bijat e profetit sallallahu alajhi wasallam. E Zoti kur flet për mbulesën e tyre, çfarë thot? Çfarë thot Zoti? Kush e kujton ajetin kuranor? Pse? Ja ju në nëbi ju kul li benatike. Ja ju në nëbi ju kul li e zvajjike o benatike o nisa il mu'minine judnina alejhinne min gjelabibihinne. O profet, thua ju bashkëshorteve të tua, thua ju bijave të tua, thua ju grave të besimtarve, që ti derdhin shalet, shamjat mbi gjilbabet e tyre. Po pse o Zot? Në një ajet kuranor thot: "Kej la jotma alladhi fi qalbihi marad." Që mos të ndizet, ose që mos të prej, ose që mos të, se të themi, mos të ngacmoj, ose mos të iluj zemra, mos të hamencoj ai që në zemrën e ti ka smundje. Pra Zoti e ka obliguar se deshti që ta ruan të femrën. E zemë se unë nuk kam nevoj se mushamia do të mruj, se ka disa që janë të mbulume, po, janë ato. Okej. Okay. Është sprovë, duhet më mbulu. Duhet më mbulu, se është sprovë. Pra Allahu, po të thotë, nëse je besimtare e mirë, e devotshme, duhet më mbulu. Dakord, e heqim këtë pjesë, se ti je mashallah. Dakord, alhamdulillah që je mashallah. Sot e trujt e të majtë, kështu se që je. Atëherë, Zoti po thotë se unë dua që ty të sprovoj me mbulesë. Me zvapës duhet të tashë mbulume. Qa quhet kjo në islam? Sprovë. Kush e bën mbulesën? Ai që beson se është prej Allahut. Adhurim. Ashtu si që adhuron femra Allahun duke falë namaz, e adhuron duke bërë Ramazan, e adhuron duke larguar nga alkoli, e adhuron duke larguar nga imoraliteti, e adhuron Allahun duke vendosur shamin dhe mbulesën. Është adhurim, formë për formëve të adhurimit. Siç adhurojnë burrat në disa forma specifike, burrat kanë disa forma specifike të adhurimit, dhe grat kanë disa forma specifike të adhurimit, dhe për këtyre formave specifike të adhurimit gravet është që adhurojnë Zotin duke u mbuluar. Pastaj motra muslimane duhet të çojnë ndërmend diçka. Nëse është në shtëpi tek për tek me Zotin e saj dhe do të falin namaz, çfarë bën? Ha? Mbulohet. Pse? Sepse do të falin namaz dhe do të dalin përpara Allahut. Mbulohet.
Atëherë ti kur del për para Zotit mbulohesh. Kur del për para njerëzve zbulohesh. Sikur s'ka sens. Nëse ti mbulohesh kur del për para Zotit tat, do të mbulohesh atë kur del për para njerëzve. Pejgamberi i Zotit sa se nëse femra thot del e zbuluar nga shtëpia e saj, i merë frerët për drejtimin e saj shejtanit, drejqi. I hypë shejtanit në kokë, i ve frenat, edhe... Shtë hadithi saktë kjo, nuk është fjalla ime. Në një hadith tjetër thot, pejgamberi sa sërëm, një gruaje, i tha, hijabin ose zjarin e gjehenemit. Sjet, ose hijabin ose zjarin e gjehenemit. Qështja hijabin nuk është gjë e letë. Dikush për këtyre pseudo intelektualve, musliman, ose motezilive, ka disa tipa që janë njësoj si motezilët, po flasin Shqip, që e majnë vetën për intelekta, tha, gjitha se qështja e shamis, tha, hëmërë, qite, është fakultative, po thot i fjallë të rejë kjo tani që, fakultative është njësë që me thonë synet, fakultative do të thot, synet, fakultativ, vullnet, diçka vullnetare, po deshje bon, po deshje se bon, nuk është e ka ne problem fetarisht, po Zoti nuk thot kështu në Kur'an. Zoti të thua jitë të mbulohen. Nuk të thua po deshen, po s'deshen. E më e fort është se këta njërës japin fetva në për internet. Kanë faqin në për internet. Ju dëgjohet fjala në për internet. Ndërkohë që nga ana fetare janë zero me gjufkë. Sa kisha pa një gjukët fjallë, Allah së shpërbleftë. Bosh, të lumbac në ajer, që gjembi më i vogël, rezikon shpartalimin ti, Allahu në arrujtë. Për këtë arsye, ne i themi kësaj motre muslimane, cila ka vendosur të mbulohet, si që ka hynë gjami sa të mbuluar, dhe po i falet Zotit në këtë namazjaci e mbuluar, të dalin nga gjamia sot e mbuluar, deri në ditën kur të takoj Zotin e saj, kur të futet në varë mbuluar, në mënyrë që edhe kur dali për para Zotit, dali e mbuluar, e tjetë në grupin e grave të pejgamerit sallallahu alajhi wasallam, në grupin e bijave të pejgamerit sallallahu alajhi wasallam, në grupin e besimtarëve të devotshme. O Allahu Zoti gjithësis, në ju dhuzon në nëna tona drejt hijabit. O Allahu Zoti gjithësis, në ju dhuzon gratë tona drejt hijabit. O Allah, o Zotë gjithësis, në ju dhëzo bia tona dhe fëmi tonë drejt i gjabit. O Allah, qelu a zemrat, u dhëzo a zemrat, ndryqoju a zemrat, që ta shohin i gjabin si nderim dhe vlerësim që ju ka bo Zotë i gjithësis. Amin, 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 u alhamdulillahi, rabbil alemin, subhanëk Allahumma ve bihamdik, në shëhëdu en la ilaha ilan, në staghfirullu në të gulejk, Allah e shpërblefën të mirë.